Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Këto janë tre arsyet pse gjithkohën jeni qull në djersë. Duhet të shkoni tek mjeku, djersi është një proces i rëndëstishëm fiziologik, i cili eliminon lëngjët e te përta dhe toksinat nga organismi. Gjatë djersitje sekretohen lëndët e dëmshme, si që janë alkoli, kolesteroli dhe kripa, dhe përmirësohet shëndeti, kardiovaskular. Egzistojnë dy loje të djersitjes të tepërt, fokale dhe të përgjithshme. E para karakterizohet nga djersitje e vazhdueshme e zonave të caktuarat të trupit të cilat zakonisht shfaqen të polombot e duarve dhe imbrate këmbëve, sqetullat dhe fityra. E keni vënëre që disa njërës djërstin më shumë se të tjerët, por përse ndodh kjo gjë. Tiroidet aktive do të thotë që gjëndra juaj tiroide është bërë mbi dhe prodhon më shumë nga hormonet metabolike, tiroksina të katër dhe jo do tiroidine të tre se sa duhet. Këto kimikate janë përgjegjës dhe për të mbajtur sistemin tuaj të funksionoj me ritmin e duhur. Për të tyre, metabolizmi juaj shpejton, gjë që mund të qoj në ndjërstitje të të pruar, rahje të paregu të zemrës, humbje të shpejt të peshës dhe dridhje. Konsumimi i ushqimit pikant mund të bëjt të djërstisni më shumë për shkak të efektit të ti, Kjo quhet një djerës gusta të rike. Siguroni që nuk po këna një shumë me ushim pikant, kafeina po alkohol për paras të të filoni dhe të shqetësoni për djersitje në tepërt. Ata zemre Djersitja për ndër simptomat e hershme të një ataku në zemër. Djersët eftota pandë një arsye të shoqëruara me dimbje në gjoks, Mara mëndje dhe shqetëstim në anën e majtë të trupit tuaj mund të tregoj që jeni duke përjetuar ndë një atak në zemër. Kujdes nga djersitja e tepërt sepse parelemëron këto tetë së mundje. Djersitja është një reagim normal nda nëzëhtësis, freskon trupin dhe e pastrona të nga toksinat. Me gjitha të djerësitja e të pruar ose me erë të keqe, e bë një person të ndihet i parahatëshëm dhe po ju stinalizon se diçka nuk po shkon si që duhet me trupin tuaj. Nëse është hipohidrosis, djerësitje e të pruar ose një gjëndje shëndetësore, duhet me të vërtet të kuptoni një arstyet dhe të parendaloni, problemet më serioze në të ardhmen. Këtu do t'ju stilim një listë të kushteve shëndetësore që mund të shkaktojnë djersitjen e të pluar. Stresi shkakton djersitje të tepërt, stresi dhe angthi jo vetëm që ndikojnë negativisht në trupin tuaj, por edhe manifestohen në formën e djersës, Kjo loj djersë është gjithashtu shumë e dëmshme sepse përmbani ndyrë dhe proteina të përzira me bakterit e lëkurës të cilën e bën një rritues dhe shkakton dhimbje dhe angë. Nëse vini re njollat e djersës në këmishën tuaj, rreth sqetullave ose nëse pëllën bëtuaja janë gjithmon të lagura, është mirë që të konsultoni me mjekun. Për fatë të mirë ka mënyrat të cilat mund të zëvogëlojnë këtë lojtë djersitje. Efektet ansore të ilacheve Djersitja e tepër të mund të shkaktojt edhe nga një ilach që mund të merni. Nuk ka asgjë për të friksuar. Djersitja është një efekti për bashkët ansor i një shumë dhe shmëri medikamentës si dhe antibiotikët ilacet e presionit të gjakut dhe medikamentet psikiatrike. Ju mund të gjeni informacione rreth efekteve ansore në shënimet brënda produktit që keni marë në farmaci. Menopauza Gjatë menopauzës kaloni si një nëzëhtësi të fort në gjoks që vazhdojnë deri në kokën tuaj duke u shoqëruar me djerës të të pruar. Kjo ndodh për shkak se po vjen menopauza. Djerësitja, mosfunksionimi i ciklit menstrual, migrena, nxehtësia e trupit dhe dridhjet ndodhin si rezultat i ndryshimit të niveleve të estrogenit. Ethe pa shkak. Ethe pa një origjinë të caktuar së bashku me një temperaturë 38 gradë Celsius, egzistojnë 4 lojët të etheve, klasike, nozdo komjale, munges imuniteti dhe hivit. Simptomat tipike të etheve përfshin një temperatur të lartë, djersitje, të dridhura dhe dhimbje koke. Nëse vuani nga këto, duhet të konsultojni me mjekun tuaj. Jeni të shëndosh Shëndeti të e përt është një qregullim i karakterizuar nga prania e një sasije të madhe të indyros trupore. Genetika, pasiviteti, dieta jo e mirë, zakonet e të ngrënit, medikamentet e caktuara dhe mungesa e gjumit mund të shkaktoj shëndet të te dhe mund të qoj në problemet të mëteshme shëndetësore shëndoshja shkakton hiperhidrostis dytësore dhe bën jetën të pakënçme. Djerësita jo vetëm nga i nxeti, më nga se shkaktoj dhe stita e leminoni. Me rritin e temperaturave gjëndrat e djerësitjes janë në aksion. Djerësitja e te për të është një mënyrë naturale e trupit për të freskuar. Një pjesë të djersës avullohet nga lëkura duke marrë edhe në zekhtëstin me vete, ndërsa pjesa tjetër kulonë në përfitur dhe trup. Por djersitja nuk shkaktohet vetëm nga i në zekhti, gjëndjit të tjera shëndecore dhe emocionale, së mundjit të ndryshme, ushimet të caktuara dhe efektet ansore të ilaceve mund të shkaktojnë djersitjit të tepërt më thoni cilat janë shkacet e djerëstitjes në të gjithë trupin dhe stiti si e liminoni. Jeni të inatosur, kur je jatë dhe ke arritur në atë të pikë që së më, trupi prodhon hormone të stresit të cilat të rristin, rahjet e zemrës, tensionin e gjaku dhe temperaturën e trupit, duke quar kështu në djerëstitje. Atsarimi është në gjëndje emocionale, normale, e cila shfaqet një herë të cako, për dalja regullisht nga temperamenti mund të paralajmëroj për ndë një problem. Aktiviteti fizik Djerësitja shfaqet edhe kur krye një aktivitet fizik, duke qënës të humbis një lëngje kur djerësit një, si do mos kur është shumë zet, duhet të qëndroni të hidratuar. Mos të aroni të pini uj para stërvitjes, gjatë dhe pasi të përfundoni, aktivitetin fizik, kjo do t'ju ndihmoj shumë me temperaturën e trupit. Të që nërit nën presion të gjitha ta që nuk kanë arritur të përfundojnë në ko, një pun të rëndëstishme ose kolitën para një audiencë të madhe, e din se si stresi, angthi dhe si kleti mund të shkaktojnë djërstitje. Stresi emocional për e gjëndra dhja more në duar dhe sholla e këmbës Prandaj është e sik leqme të shtrëngon një duart kur jeni nervoz. Keni temperaturë të lartë dhe ejthe, kur jeni të sëmurë rritë e temperatura e trupi dhe kjo mund të shkaktoj djersitje. Kafja Kafja e mëngjesit jo vetëm një zion nga gjumi, por ajo në gjithashtu edhe sistemi nervor qëndror duke aktivizuar gjëndrat e djersës. E dyta Ndzehtësia nga pia vetë mund t'ju shkaktoj gjithashtu, ndzehtësia në, në trup dhe djersitje një kohësisht. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!